një familje në Minnesota ka marrë titullin e familjes me gjatësinë më të madhe në botë. Familia Trapp zyrtarisht ka marrë këtë titull pasi gjatësia mesatare e të 5 anëtarëve ishte 203.29 cm. Gjatësia e përbashkët e Scottit, Chrisit, Savannahs, Molly dhe Adamit është sa gjysma e një fushë tenisi. Për të mos humbur asgjë, abonohu në kanalin 5 minuta Shqip. Më i ri u 22-vjeçari, Adam Trapp është më i gjati me 221.71 cm. Motra Savannah Trapp Blanchfield, 27-vjeçare, është e gjatë 203.6 cm, ndërsa 24-vjeçaria Molly Steed ka gjatësi 196.26 cm. Nëna Chrissy është më e shkurtra me 191.2 cm, ndërsa babai Scott ka gjatësi 202.7 cm. Nxjerrja e këtij rekordi konsiderohet e arritur e pazakontë. Savannah e falenderon vëllain e vogël për punën në marrjen e çmimit. Në dhjetor të vitit 2020, familja kishte kërkuar nga një ekip mjekësor që të matej. Të gjithve i u ma gjatësia 3 herë në ditë duke ndenjur në këmba po të shtrirë.